Në pjesën perëndimore të gadishudit balkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhit turke filluan pushtimin e saj. Shtjellat dhe në qytetet e princit që si unështruan pushtetit të sultanit lartë e gjonit të kastriotve, urdhërojmë që të mbajnë regullu shtrit, që në të ardhmen të mos bëjnë dëm kastriotet e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, dhe kështu urdhërojmë që bijt e gjon kastriotit të meren e të qojnë si peng në Adrianopol. Një grusht kalorësi shqiptar 300 vetësh, dhe të përcjellin fëmijët të sultani dhe të jenë ushtarët e ti. Ky ferman mban fort vulën e muratit ton të dytë, hymrin Allahu jarit. Gjon Kastrioti, ja ku të mbriti dita që të ndajesh me fëmijët. Ec, o, pisar, no! Si duket ky klyshqeni ka dhëmët si thumba, do të bëhet ushtar i shquar i sultanit. Shiko, o birë, kjo është toka e atë dheu tëndë. Jo të shoqe marash ka qënë dado e Gjergji tim. Ti duhet jesh gjithmon pram ti. Ti duhet jesh syri dhe veshja dhe dheut. Dhe në qoftë se fëmijet e mi do të harojnë tokën e të parve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. Am dë gjonë marash, edhe i vdekur do të vi dhe do të kërkojë logari. Kaluan 20 vjet. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit të dytë. Qytetet tona në Bregdetin Shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë përmes tokave të kastriotëve. Doja i madhi Venedikut më ka pyetur mua.
A është e vërtet që ti do t'i falësh Skënderbeut të gjitha tokat që baba i la, Gjon Kastrioti? Shosh veren ben, shosh bi gjer Allah gjerë ben. Të premtosh nuk do të thot të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaq. Aferim, aferim. E tani që kërkon të në thuash më? Ushtrit hungareze e poloneze të Vladislavit po përgatiten për luft kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunyadit, vojvodit të Transilvanis. Ai është komandant shumë i zoti e i patrembur. Pra mizat dashkan t'kafshojnë Luanin. Shpata Allahut ka koqë që qëndronë bi kokat e tyre. Me flak do t'a përvolojnë botën barë pa mshirë Osmanët. Nuk bënd të zëmrojsh për para miqve, biri im. Unë nuk e duam i sinë e kaurve. Qështë e në kështë? Kështë! Unë nuk të pyta që me ndonë ti. Je ende te për i rritë përzijesh në punë të babajt tëndë. Shko! Po të përët gjuhë tia. Letë në e falë, miku im, gjakë zëtësinë e rritë. Ju lutem. I kam të kjarta planet e hungarezve. Ku ka ven mot fort se Turqia, lufte marë më dhim se të Skanderbeu. Por aj shumë e rethoj lavdia, sa haroj qka ashtat dheu. Por aq shumë e rrethoj lavdia, sa haroj shka është atë dheu. Kush ta ka mësu këtë këngë? Kush oj mallkuar dervish? Trego! Tanush emrin më thonë. Nga djera fisnike të pjeve. I veshu me robat e leckosur e kam odhëtuar në këmbë duke ndjekur gjithmonë karavanet për të takuar bashkë. Krerët të vendit po han kokat e njëri tjetrit. Ta dish, populli po të pret. Nënat nuk qajnë bitë tyre të vrarë nga turqit. Ato po të presin ty. Ndërsa kovaqët ndërmale po farkëtojnë shpata. Ata të presin ty, o Gjergj. Së shtjare parë që vinë të këti njerëz nga Shqipëria. Por kupa umbush dhe sot mbar populli të pret. Të pret sa ma parë. Marash, mos fal balaboni po na sjellate. Hungarës na kërcnojnë me luft. Atyre u prin Janosh Hunyadi. Thonë që është një komandant i madh. Ti do ta shpartalosh. Dhe do të bësh më i madh. Dhe do bësh palla e parë e perandorisë. Fare fëmijët të kam sjellë, Skënderbej. Unë të rrita dhe të bëra luftëtar. Ti prinë në beteja jeni qertë e mi. Ata në fillim ishin të paknajur, veç se unë kisha besim. Të birit të një princi jo nga Turqia, unë të dhash emrin e Iskanderit për nderë të Aleksandrit Magjedonisë. Ti mund të bisedosh me mua kret pangurim. Fol hapur, dhe unë do t'i kthej tokat e babaj tënd. Sikur unë t'isha veziri maf, që në një gjonë basti ka fazi. Edhe unë mund të bësh adinak. Por unë jam vetëm një ushtar, që ndëroj mirësin e sultanit të malë. Allah shukret e mek, Allah shukret e mek.
ti shkruan historinë e Osmanëve dhe përshkruan në të fitoret e mia. Por ne kur nuk kemi biseduar bashkë. Unë kam martë marrëdhësh nga ti si do të përfunoj kjo beteja ime. Unë nuk jam profet e as astrolog. Por ti do ta mundësh Hunyadin. Hunyadi është komandant i Zoti. Ndoshta nesër mund ta humbë edhe betejën. Atëherë një tjetër do ta fitojë atë. E ti mendon se askush nuk mund ta thyë ushtrinë osmane? E pse kështu? Luftëtarët as javarin fare dituris. Ti je i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë pra, atëherë unë do të ta shpjegoj. Zhvillimi i të gjithë historisë bëhet në këtë mënyrë, tamam si një rreth që nuk ka as fill e as fund. Patëm rrethin e lindve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e Romakëve dhe, si që dini, u zhduk. Sot unë po shkruaj historinë e ngritjes Osmanëve. E ndërsa nesër... Do me thënë ti do të parashikosh se në cilën anë do t'i jetë fati. Mos në rrytë, Jamza. Unë nuk shoha plak arsye këtu. Arsye në ngjarjeve, njeriu nuk mund t'a njohë. Ai nuk rom për jetë. Njeriu lind një herë, por vdes. Kështu dhe populli. Vinë popujt dhe shkojnë në zhduken, o i larti Skënderbej. Pra ti na mëson që ti përulemi forcës dhe të presim. Po, kështu është më letë kështu. Po, unë nuk të besoj ty. Por nëse ronë dashuria për liri, atëhere populli nuk zhduket kur. Ti gënjen plak. Ma jep pak shpatën, o krye lartë. O... E rënd. E ti je një djal i një princi shqiptar. Por ke nënshtruar popujt për lavdinë perandorisë Osmanëve. Mbyllë gojen plak. Zemërohesh. Kurse e vërteta mbetet e vërtet. Nuk mund të luftohet kundër fatit. O i larti Skënderbej. Shumë mirë pra, koha do të tërgoj këtë, Launikus. Shkojmë, Hamza. Dita që e nërova vitet tana, erdhë më në fund. Qëfar ke e ndërmën ti, Gjergj? Askush nuk duhet në një gjoj, Amza. Tanush! Dhe qas ti erdhë. Ti e i nërshën. Dhe ti kam besë. Mere këte. Është për Hunyadin. Merdesh. Gjithmon do të gjej një shok të Skënderbeu. Pra qoja. Gjallë a vdekur. Të tjere duhet kthehen në Shqipëri e të presin. Përbes, Tanush, shumë shpejt do të hedhim valle, malet tona. Një nat, para betejës kundër hungarezve, Skënderbeu braktisi ushtrin turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e tij. Thank you.
Shiko, bir. Kjo është toka e adhëut tënd. Më shikon ashtu pak. Ti e di që më pëlqen gjithmonë të të shikoj. Ti më shikon dhe gjithmonë hesht. Më thuaj të pak të një herë një fjallë. Ti e vajzë princi e motre Skanderbeut dhe lëron tokën të mamë si do një fshatare vërtet. Ti këtë ma ke thënë edhe një herë tjetër. Unë gjithnjë të kam quajtur si një motër të vogël. Kurse tani... E çfarë tash ti? Tani kur zgjohem, e ndjej vetën të lumtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lahesh në burim. Flokët e tua të lagura të shndrisin nën rrezet e diellit. Po kur ti më sjell ujë me bucele, ai më duket më i mirë se vera. Ti ishe e vogël dhe unë do të rrihja prej gërshetash. Kurse tani tani kam frikë bile edhe të afrohem. Po pse ndodh kjo gjë, mamic? Po ti pse hesht, ma thuj dhe i fjalë. Pan! Hasmit e tu nga fisi gjokaj dhe vra vlaun tëndë! Qfar ka ndodhur? Dafin! Dafin! Qfar ka ndodhur? Dafin! Po të fletë kjo gojë. Hapi atë shymë, njërë. Babën të shikosh edhe njërë. Qo, djallë, qo. Babën për qafo. Në 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafin. Shmëri këto marash. Gjaku i djallit duhet të marë si pas zakonit. Të majnë prap zi, prap gjokajt! Shkojmë, pal! E mjera, unë, e mjera! A, shku, ku për mu! Sot, nderi fisit, në tharet, o Gjergj! A, shkët! Ndalu pak, se unë nuk u ktheva në atë dhe, për të parë se si shqiptari, po derdë gjak shqiptari. Gjaku, kërkone, vetëm gjak, sot! Lini vetëm e te, dhe pristi. Ha, ha, ha.
Ha, si s'pëlqet kjo zemër, si s'pëlqet. Ha, mirë. Falja u gjakun gjokaj. Kush je ti? Ti nuk më dukesh ma si Gjergji. Ti je Turk. Ti Turk je ba. Si nuk mi anë sargjit, mu të shkretët, s'kur t'lash me pi. Largo! Largo! Jo, jo. Unë nuk kam le Turko, nane shtaj. Ti n'ke dhanë gjithë. Që ndjep m'ke mësut, mos e harroj kur atë dhe unë tim. Nan, një gjoj atëherë, djalin tam. Ta dish, kur malësor të vrasin shoshojnë, gëzohen kundër shtarë të Shqipnisë. Kur gjithë princat janë në grinje, nga zdhehen kundër shtarë të Shqipnisë. Kujto Shqipnin, dhe fëmijët tanë, kujto nën lumtunin tonë. Prandaj, fali gjokajt. Kushkon kështu, Dafin? Kushkon? Hesht! Ajo do të bjerë burrët e fisit gjokajve. Letjetë mburoj zemra e nëmës. Thaj që ka përderdh këtu gjak, do tjetë edhe asmi im. Pra, le të bëhen sot të dy vëllezër. Ish sot, shpata e shqiptarit do të pres vetëm armiq. Rrëth Skenderbeu! E shkruj o prift. Të paret po i shkrujmë sot në ushtri burrat e fisit të shpendhe dhe të gjokajve. Gjeto gjokaj. Unë jam. Kalorës. Po ti ka qëtë forte pas këtë dorën djelosh? A mundet të presish me shpat nga kali? Ullu aty. Kalorës,
Kjetrin e ti. Shqiptar, kjetrin. Kalorës, kjetrin. Edhe ti kalorës. Hajde një tjetër. Ej, titrimosh. Apo ke frikë se po më them dorën? Ulu. Jepi. Mirë pra djalosh. Kësaj dorët fort një pall i duhet. Na, mere prej meje. Së të pëlqen vurrata? Na vjen. Unë vi nga fushat. Si të quin? Gjinë emir më thonë. Kush është princi yt? Balshat janë princat tanë. Kam qenë robë. Pas ke ik? Po, jo, jo. A don ti, ti luftosh Turqit? Du! Kështu gjin, ti përketo djalosh Shqipnis. Unë përgjigjem para princit. Pra o Turq, ta shti, mrahuni! Me të vërtet, kjo dit do të mbetet në jetë si dita më shejt. 20 vjet vetëm qen kudo kam parë. E kam një gju veç dhimje. Kurse sot e ndjej vetën mes njerëzve. Biri pra tupanve. Me kang e valle let gëzohen ushtarët. Thank you.
Më këm si sultanit Hasanbeu, duke mos ditur gjë për kryengritjen që kishte plasur, e priti Skënderbeun me nderime të mëdha. Ej, Ani, shpejt, këtu! Araniti, lek Dukagjini, Tanushtopia, lek Zaharia. Këta njerës ty do të t'hapin shumë të lashe, mbaj e mënd. Do t'i maj mënd, Hasan. Falemnerdi shumë për e teje. Ta kesh prej me e këtë. Vezrit e mi, e nërta edhe ytat, u vranë të gjithë nga sultani. Tani vetëm dy kastriot kanë ngelur sot në botë, Hamza. Ti do të bësh si një djalë për mua. Nuk ka në botë njeri më të dashur se ti për mua, Hamza. Ti po të janë. Mos qaj. Mua zemra më vajton, por nuk bënd të mbajmë zi. Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë të përgatitun, Hamza. Vlezër shqiptar, lirin nuk ja usolla unë. Ate e gjeta ja këtu në mes jush. Ndër zemra ronë të liria të dheut. Bajeni pra lartë o vlezër flamurin e Shqipërisë sonë. Tregojni pra trimrin tuaj, ashtu si burrat dikur motit. Më mirë të biesh në luftim, sa të metesh si rob. Më thuaj, pse ti ke të mbledhur ai princat në Lezhë, në tokat që kemi ne? Po se kastriotët nuk janë fis i njohur. Princat nuk do të kishin shkuar kur në Kruj, janë mendjemdhenj. Kurse Skënderbeu i zgjuar. Kush është ai atje? Teodor Muzaka, princi i Beratit. Ai se çka një fytyrë që për Krishtin do të merrte dy herë më lirë se Juda. Po ata matan. Të duket sikur ja tani do të përleshen, ë? Jan princa nga fisi i Balshajve, edhe nga fisi i Topiajve. Jo. Këta princa të parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipërisë. E vet janë të zhveshur. Benediku i bleu tashmë të gjitha, me tokë, me kështjella, me gjithçka kishin. Jo, un kam mendimin se njerëz si këta nuk mund të na vlejnë. Atëhere,
Të lutem, birim, shiko, ata atje. Po, a i është Lek Zaharia, sunduesi i Danjës. Po, a i është i lidhur shumë fort me Venediku. E po, nesër a i do të lidhet me Skënderbeun. Un po ky tjetri që duket si kavalier i vërtet. Edhe a i është nga fisi topiajve. A, si merë vesh bashkë dreqi këta topiajt. Është i varfër, por se a i nuk blijet, është trime dhe i zjuar. A tje pra me të rri Lek duka gjini, është një princ i veriut. Njerëz të ti rrinë maleve, edhe nuk i pagojnë hara sultanit, ata janë të lirë. I treti është princ Cernovici, i malit të zi. Ata do të apërgrahin që të gjithë Skënderbeun. Janë kafsh, që nuk din fare vlerën e të hollave. Barind, për balu shtarve më të mirë. Mos u talni ati shenjë. Ky është Hamza Kastrioti. Udrëm? Hamzaj. Ma kanë thënë. Mi kanë treguar trimrit e tua. Ky është djali i vllajt madh të Skënderbeut. Këti i takon të jetë trashëgimtari Kastriotëve. Çfarë kërkon thuash me këtë ati shenjt? Po asgjë tjetër përveç asaj që unë sa po ta thash. Pa. Miks, Gjergj Arjaniti, që dy herë ka ngrit kry kundër turqëve, nga ndjimtari i kurveleshit, është duke ardhur tek ne. Le ta presim plakun si që ka hije. Po, kjo, parandinjat s'më kanë gënyër. Balshat kërkojnë që ushtërive t'u pri një princ nga fisi i tyre. Topiajt nga fisi topiajve. Muzaka rrie bën e sap, çdo bi do t'i sjell lufta. Kurse të tjerve u kanë hyrë të dridhurat në trup nga frika. Pse rrini gojnë mbyllur, Më thoni që unë gënyej. Më thoni që nuk jeni grindur, që nuk ju pres mira për njeri tjetëri. Flisni, unë për ju pres. Më vjenë shumë turp. Shqipëria derdhëllot gjaku dhe s'ka njeri ti dalëzot. U gjetë një trim që fili vetëm nisi luftën për liri. Cili prej ju shi shkojnë në ndim? Cili? Jep një urdhër të shalojnë kujt. Do të nisem. Falë që po flasë o Gjergj. Shumë burë janë mledhur këtu. Njerës që s'janë tremur e u kanë bërë balë turqve. Njerës që se kanë kursyër jetën e vetë. Menduam që ku vendi të bëhet këtu në lesh. Bashkë sepse s'kemi gjithë fshet nga Venediku. A i është për mua i zgjuar bashkë sa djali. Se i cili do t'ja vuroj të gjithë të ardhurat që merë. Gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, të ardhmes. Udhëhiq na, Gjergj. Na udhëhiq, o Gjergj. Të gjitha të ardhurat e tokave të mia janë tuja, Gjergj. Të gjithë njerëzit e mi që mund të mbajnë armën në dorë janë me ty, o Gjergj. Abri, o Gjergj. Unë jam plakë. E po që shtar jam unë, kur ma i kalit më dhëmin kryqet. Ky ka treguar se dit fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vlezërve të mi dhe farefisit tim. Thank you.
Mjafti Skenderbeu! Shpata ime do tjetë gjithë një besnike, Gjergj! Malsorët e mi do tjenë ushtarët tuaj! Unë nuk vendos letë, o Gjergj, por kur vendos, e mbaj fjalë në dhenë. Na pri! Gjergj! Gjergj! Zvedigradi, ra! Turqit i shpartaloj ushtria jonë! Rrath Skenderbeu! Hurra! Kështjelat po zaptohen sot nga barint. Shqiprin, që ish sot të armiku, kush do qofta i, nuk e frikson dot. Në pranverën e vitit 1424, për herën e par, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordhit turke në fushën e Valikardit. O dorë gjimath dhe senat inderuar. Turqit e pathyeshëm u shpartaluan prej nesh në fushën e Valikardit, nën këtë flamur, nën flamurin e Kastriotve. Pra tani Shqipëria është e lirë, por turqit do të vinë përsëri, dhe po të mos ju pritën gjaksorëve duart, ata mund t'i shtrinë drejt jush më vonë. Unë bëj tregti. Dhe turqit mua tregtin s'ma pengojnë. Unë nuk dua ta kem keq me ta, se kështu dashkan këta princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karvane, si që bënin deruar i senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyes, që kërkojnë turqit në male dhe Shqipëris? Për ata këto male janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojmë të rogëdorën e përfaqësuesve të madhit dhe të lartit Skënderbe, i cili çdo shkëmb të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcënojnë edhe kulturën tonë. Ne çmojmë talentin tënd, Filelf, por ndjenjat e poetit nuk vlejnë në çështjet e shtetit. Ne i kemi marrë vesh tashmë trimrit e më dhatë Skënderbeut. Letë falenderojmë Zotin atëherë për fitoret kundra turqve.
Padre nostro che sei nel cielo. Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo segno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così e in terra. Skenderbeu po na kërkon ndihmë. Ne po i dërgojmë ca pëlhur për ta. Mund të mbulojnë lakuritësinë e vetë. E dei nostri in tocca di sentazione, e libera nos, amaro. Amen. Shiko si flakrin të gurë të qmushëm, amic. Unë nuk dua të martojmë. Ku është të birë të finë? Ku është pali? Haroje, dashura, amic. Haroje. Ti e bi kastriotësh. Po ti ke qenë nën për mua. Ti nën të thëmë të harrosh, moj. Nuk dua të martoj. Po nuk jo, do të martoj në atë satanik muzakën. Ma nuk do të shkoj në berat. Ma mic. Ti më ndonë se ishte e letë për mu me falë gjakun e gjokajve? A ta ma vranë djalin tim të vogël, ma mic. Kush pali? Ma mic. Pali. Ma mic. Urdhëro, princ. Me ty s'flet princi, por vau. Për këtë, ne njeri tjetrit si kemi thënë gjë. Por unë e di se ju duheni me mamicën. Beso, pal. Me zemër unë dëshiroj lumturinë tuaj, por s'mund t'i bëj princët që të vihen në shërbim të Shqipërisë. Unë vetëm me anë martesash mund të forcoj lidhjen. Për hir të Shqipërisë, po të lutem sot ta bësh këtë flijim. Kytat, shiste me tezë gjërat e qëndisura. Po ti ke një mëndje të holë. Qke për të thënë? Zoti e ka bekuar lulzimin e Republikës, son. Tregtia me Turqit është baza e këtij lulzimi. E pra do në thotë që dhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osmanëve Murati mund të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeun, o dozha i madh. Prandaj e them që nuk na duhen fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj, as Lek Zaharia nuk na shqetësojnë përderisa mbahen nga duart tona, si ato dhe qytetet shqiptare. Lek Zaharia është futur pra në lidhjen e Lezhës. Zaharia është i smur. Ndërsa unë e di që ai është sot fare mirë. E po çdel nga kjo. Sot qeshim e dhe frejm, arktohemi në këtë botë, ndërsa nesër prap në thret zoti, ha? E rrugët e Perëndis ne nuk mund t'i dim. Dhe ti do të blesh tokat e Lek Zaharis. Unë e pas kam dashur shumë. Kështu pra, ne duhet të përkrahim të venë ti. Çka duhej, unë e bëra. Ai tani po vdes.
On po vdes. Dëgjoj ti prift. Vullnetin tim të fundit. Tokat e Danjës do t'i marrë lidhja e princave. Skanderbeu do të kujdeset për tokat e mia. Dëgjoj ti. Dëgjoj vullnetin tim të fundit, o prift. Mos u mundo shumë se vullneti yt do të kryhet. Lutuni për të, shpirti i tij do të shkojë pranë fronit të Perëndis. O Zot. O Zot. Qyteti i Danjës dhe tokat që ka pas trashëgimi, ja la amanet Venedikut. Qyteti Danjës bëhet i gjithë i pasuri i Republikës. Pas kësaj, vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vreshtat e tyre në pronat e Republikës. Vreshtat e të huajve do të prishen pa dallim. Konti i Shkodrës, Alberto Giovanotti, mëkëmbës i dozhit të Venedikut. Se turqit! Po, ti qënke. Gjin. O, zoti ma, po qëfar njetë këtu? Unë me qëke këm pagu këtë coptok, ku se këta. Unë do t'ja marrë shpirti këti vizori. Alo, gjin. Urdri Republikës! Urdri Republikës! Kjo Republika jote është lavire kja ri në gjdo preher. Hipja kalit, gjin. Dhe ta marrë vesh Skënderbeu se si silen këta hakarejnë të zesë. Tamam. Ec. Le ta marr vesh Skënderbeu. Shkojm. Thank you.
sot për ne është ditë gëzimi. Kastriotët lidhen krushtime muzakajt dhe princat e Shqipërisë por rinë sot këtu tamam si një familje e madhe. Dy shek të mirë por na shtron. Po për të fjetur është pak si zor. Ka 4 vjet që është krijuar lidhja jonë dhe ka 4 vjet që po i thyjm turqit. Miku im, prinsi i njohur Hunyadi na fton në emër të sunduzit Hungarisë dhe të Polonisë të lidhemi të gjithë së bashku për të luftuar dhe shpartalluar armikun ton turk sa të harroj se ku i bje rruga për në Shqipëri. Roft lidhja jonë. Ja, kështu do të na gëlltis edhe ne. Dhe do të na flak si një kub, boshe. Më sot t'i shesh ndjenjat, moj donik. Pastaj, si ka hi e vajzës Aranitit, t'i shikoj burat kështu. Ja, shiko sa i bukur është Berati. Si që duket unë qenë kam i verber. Dhe qëfar shikon ti Donika tjetej? Malet dhe djelin, fushat leruara, kodrat buluara me pyjet e gjelbruara. Dhe ma asgjë? Asgjë. Kurse mua më duket se pas tyre kodrave fshien armiq turqë. Dhe nga malet sulen jeni qertë. Ndër malet tonat larta me gjak shqiptari spërkatet çdo gur, dhe urrejtja si lavë më mulon zemrën. Po ti, çfarë bën kur nuk mendon për luftë? Pi verë dhe shkruan ligje? Kështu? Apo rrinë në krujen tënde i vetëm, si ariun strofkullën e vetë? Hë? Përse më shikon kështu? Sikur don të më përpish, unë nuk jam turkët dhe s'te kam frikë. Mos u zemro. Unë jam vajzë e re dhe flasë gjithë farë marinash. Ti po duash të bom, ullu. Për ty kënojnë kanë. Dhe unë kisha kaqë të shirë të të shikoja. Kurse ti pe ariu në strofull. Jo. Ti e kaq i madh. Ti kaq i fortë si në një shkëmb. Dhe kaq i çuditshëm. Prit. Na. Mbaje. E di, Donik, ti ja kalon edhe një ushtrie me turq. Lufta, po na shkatron. Shpejt s'do t'ket më as njerës për të lëruar tokën. Po, shumë e drejt. Robi shkon në ushtrinë e Skënderbeut. Edhe unë nuk kam fuqi ta kthej përsëri. Së shpejti robet tona as nuk do dallohen nga robet e fshatarëve të thjeshtë. Po, Zanfin. Superket gravet përzihen punët e burrave.
E drejt, e drejt. Nuk do të kufaj. Ku të flasin gratë më mirë se në përdasma? Pastaj, kush është ky kastriot? Që më duhet ti në shtrohe? Askush nuk dojnë në shtrohet, o të pi! Në lehtë, o miqë, mos e thënë zotit në dëgjoj! Unë dëgjoj! Pushoti! Dhe mba e mënë që tani e gruaja e muzakës! Dhe ti, Theodor, të kesh turk! Je një muzak dhe kërkon mbështetje tek kastriotët? Shpet ke ty të më mësoq, se qka thaj miu pas darke! Kujt i fjetë kështu? Qfar janë të fjallë? Më lënë rrat! Pushoni! Sërisni kështu si gjela detit të frërë. Cili fis është këtu me i vjetës e Arianita, si... Po unë e munda krenarin time dhe a dha shpatën Skenderbeut. Dhe a i po mbulon me lavdi Shqipërin. Dhe ju të gjithi pa të dhënë besën Skenderbeut dhe lidhje sonë në lesh. Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Që kemi fituar ne nga këto, fitore? Ne na duhet... Jo lidhje me Hungarin, por marveshje me Turkun. Me Turkun! A i ka të drejt! Vazhdoni, ju me rakci i pilafi, të gatuar nga Turqit. Një rast shumë i mirë ky, që të shtohen të ardhurat tuaja. Nga sultani do të keni 10.000 dukate, për atë që i vret Skënderbeun. Eja në vete, Gjergj, mos në fyrej. Delja e keqe nuk e prishkopen. Të gjë, Gjergj! Teodor, këtu në konakun tënë, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të ri rreth një tryeze me njerëz të pabesë. Ti shesin trek nderin e Shqipëris. Po, po, ke shumë të drejt, vetëm unë mendoj se... Mos u shqetëso, muzak. Ne po shkojmë. Ne po dalim nga lidhja. Prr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 r
shurën miu në det dhe deti u turbullu. Lek Zaharia dha shpirt. Tokat e tia Venediku i pushtoi. Ata pëndjekin vrasat tona. Grabishim fshatat. Gjaksor dhe Kain. Malkim. Malkim dhe turp. Venediku shtrin duart na grabis. Për të na dëmtuar. Dersa këtu ne luftojmë. Do luftojmë. Do luftojmë edhe kundra Venediku. Kërë për ty. Me shpëtoa, Zot. Unë kërkoha një miqësi të mirë. Kursa ta kërkojnë luft. Letë filloj pra. Lufta. Më 1428, pasi theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeut mbritën tek mbreti i Serbisë, Brankovici. Shpata e turqëve varet mbi Bizantin. Maqedonia dhe Bullgaria janë shndruar në toka turke. Në qovë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëre do të zhduket edhe Serbia. Për andaj Gjergj Kastrioti, në emër të lidhjes së princave shqiptar, ju fton për të bashkuar kundër turqëve. Gjergj Kastrioti, ja?
më fton që mos të mbaj sot lidhje miqësie me Osmanët e fuqishëm dhe të shkoj me barinjt e maleve të Shqipërisë. Ti ke miqësi me qenin e tërbuar. E si e merr guximin ti, klysh bariu, ti thuash këto fjalë krajlit Serbisë? Unë mund edhe të avras, për unë jam një mëshirëshëm. Nxjerrni një ashtë. Ne edhe vetëm do t'i dërmujmë turqit. E atëherë askush s'ka për të dhënë shpërblim për kokën tënde. Na lini vetëm. Se të nxehemi kotë. Ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë. Të gjitha e njojnë trimërinë tënde. Ti ke luftuar si Luan në Valikar. Ti i pari mbërritën muret e Shkodrës. Por gjithë lavdin ta ka rëmbyer Skënderbeu. Më i keqë qenë këti se aji? Jo. Jo, Gjergji. Ti duhet jesh mbreti Shqipërisë. Për të ju thonë se ke lindur në Turqi. Po. Në Shqipëri duhet së ndoj njëri besnik i sultanit. Sultani ka vrarë fare pa fajt i matë. A je bëri këta me kërkes në Skënderbeu? Ti gënjen! Këta e dinë të gjithë përveç te. Skënderbeu nuk do të ndante tokën me vëllezrit. Dhe në qofë se nesër ati do t'i lindë djallë. S'është i martuar? Se mos valla i ka premtuar që të mos martohet kur? Raniti i ka vajzë. Donikën? Po, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqenë. Veç më para, ajo do të dojë Gjergjin. Dhe ti do të bësh dado e trashëgimtarit kastriotëve. Qa kejtë do të qeshin dërmale me ty. Mendojni për këta. Pa, mendojni për këta. Altia e Brankovicit pengoi ushtrin shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrin turke kundër Shqipërisë që nuk deshte në nështrohi. Nga turqit, buri i muvra, unika, turqit bëjnë gosti në Berat, Gjergj. Më fal, mamit, si prisha lumëturin e palin. Turq, ku do turq? Në përëndim të djelit ata do t'jem pran Krujes, Gjergj.
Ti na gëzove. Ti na sollë këtu lajmet mira, mamic. Duhet ta dish mirë, Gjergj, se s'ka më kohë, duhet të sulmojmë. Po i le ti armiqt, ata do të mbrinë deri në zemër të Shqipërisë, Gjergj. Ne s'po të marrim më vesh. 30,000 ushtar ishin dikur, kurse tashti e gjithë ushtria po lëshohet në sulm. Koka e saj është fare pranë Krujes, kurse bishtin Petrel. Si shumë të gjatë e ka shtatin, kurse na do t'ja shkurtojmë. Për shumë muaj rjesht, duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin Krujen, kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrin, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti, djalosh, më duket se për fytyrë të njoh. Po shpatën që më patë falj. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një pashat madhë turk. Edhe është mik i vetë sultanit. Ti ke pru një pashat turk? Por, sa i randë që ishte se. Plak edhe i randë. Gjithë rrugës më ka qitë shelba. Hajt, tilë të ashti. Launikus, 7 herë me rallë kanë ardhur këtu turqit dhe kanë ikur me turp. Qfar shkrove ti o plak në ditarin tëndë? Ti heshtë, do thotë se humje ti i përshkrove e si humje, por si fitore të mëla. Kjo është historie gënjeshtërt. Ti ke thënë se populli është rob i fatit, kurse unë po të them se fatin e ti e nërton vetë, pra është i pavdekshëm. Gëzohesh më kotë, se vetë koha fletë. Fletë. Sështë koha që i vendosë, populli, shiko.
shenjën, shenjën. Shpejt Varna goti, të filloj kurset. Zjarë! Zjarë në mane! Hapë një dyrët! Mbrojtës të Krujes! E shpejt do të bijim qenëve turqë. Ne do të bëjmë që ata të futin kështjel, dhe këtu do të shtypim si kokra e grurit në në kur! Vdek një turqëve! Osh njerë, ma nuk rrim. O, atë, atë, dëgjoj dhe më lërtej. Arnaut të tashme janë shumë të lodhur. Lë mua jeni qerët kundër shqiptarve. Ti veç më lër dhe disa javë, më lër. Jo. I pe gjithë shka. Tani mund të kthesh për sëria një nga erë. Thank you.
Fill pas dështimit të rrethimit të Krujës vdiq Sultan Murati. I biri Sultan Mehmeti më 1453 pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdon të luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpres luftën e saj. Zotit të Krujës, Gjergj Kastriotit, të quajtur Skënderbe, vëllau ton të lavdishëm. Vaut? E kush që ka bërë me mua farefis? Francesco Sforza, Kondi Milanos. Kondit Milanos i mi drejtuar për nim. A i turon nga zemra martesën me vajzën e Arianitit. I pasara shumë vonë nërmen. Gjithë principatët i Italis shpresojnë vetëm të kju. Mua më duhen ushtarë. Dhe jo shpresa. Mund t'ju ndihmonim me gëzim, për ne është detyr, për ne s'kemi flotë, jemi larg nga vendi juaj. Dhe ai më këshillon të luftoj burrërisht kreti vetëm. Mm-hmm. Kush është më? Mbreti i fuqishëm dhe të shumë nderuar të Shqipërisë. Sa më të pak të ndimat, aq më të shumë t'janë titujt. Është Donika. Ti s'ke si ti ndihmosh Gjergj. Me të është Dafina. Ajo duhet duroj gjithë mundimet vetëm për t'i dhënë jetë fëmijësim. Vetë se gruaja lindë një kohë të caktuar. Po atë dhe uim. Kur do të bëhet i lirë e me çfarë mundimi? Donik, Donik, shiko, në borë po presin kavalierët. Ata vinë çdo ditë nga vendet e huja të Gjergjyn. Kavalierët e Napolit janë shumë të lumtur që shohin Shqiprin. Këtu në Shqipëri u shpartaluan turqit. E ti menoje se turqit janë të pathyshëm? Kështu mendonin të gjithë në Perëndim. Ju e dini se frika hataja ne e nara kur u pushtua Bizantia. Po sa vet jeni? 50 luftëtar. Si edhe njerë kaq njerëz edhe armë Rrethimi që po vinë shumë shpejt. Veç ti sot mbron krishtrimin ton të shenjtë dhe të lartë nga të pafetë. 100 luftëtar. Dhe mu më duhen edhe 100 herë më shumë se kaq. Mirë, të falderoj. Gjergj! Gjergj! Donika të ka lindur djalë. Po që më ri ashtu? Heja shpejt e shiko se që djali pachëm. Afro, shikoje. Djal. Djal. Djal, djal. Gjergj. Asgjë, Donik. Asgjë. Gjergj. Gjergj. Mbretit, mbretit, të gjithë kastriotët kanë zatë nalë. Edhe një ushtar, ju shtua Shqipërisë. A sot i malë të gjimë? Qëfar gëzimin për këtë shtëpi? Ti do të bësh dado e trashëgimtarit kastriot. Qa kejtë do të qeshin dërmale me të. Zemër. Tashti ne jemi tre kastriot, Hamza. Na prune ushtri të tërë.
Mund na marrin djalin të sysh. Ti se çke diçka, Hamza? Jo, asgjë, asgjë. Unë kam për të pirë për shëndetin e ti. Plot një gotë në kalan, perat. Asë edhe një nuk shpëtoj i gjallë. Si pas ti, këta duhet jenë pritur nga varet? Shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju urdhëroj që armët t'i dorëzoni me një herë. Ju falë Sultan Mehmeti dhe mund të ktheheni në shtëpi tuaja. Jetas na duhet gjë! Pander, ti e tradhëtove të dheun, e qeni turqve, vdekje tradhëtarit, roft të qoft, Skanderbeu! Roft Skanderbeu! Për para! Gjergj, mblodha me kujdes këtu ligjet e malësorëve të lirë. Merri. Të falemnderit, Lek. Do të vi koha që një dit këto ligjet quhen kanuni i Lek Dugagjinit. Vendi duhet ketë ligjet për bashkëta. Ku është dytak? Po ata po ngordhin në urie. Turqit në Berat. Marash i caktoi sulmin e fundit. Dhe në mbrëmje, erdhi pa pritur Balabani, bashkë me 30,000. Oh, ata në ranë mbra pa shpine. Kush ju atërgoj turqve shtigjet? Hamzaj. Jutat. Nan. Pusha. Pusha nuk dua. Nuk dua të më thushti. Mos val, jutat. Pir. Ron. No.
Hamza. Hamza. Ti ke qenë i vogël fëmijë kur unë të kam majtë në prem. Unë të kam mësuar se si mbahet shpata. Tanush! Tu thuash luftetarve që Robert më smajnë kur më. Turqit në avran marashin dhe gjakun e ti se i cili dhe të paguaj me kokë. Hamza, po përse ti ma punove kështu? Shpirti ju të razua kur të Gjergj të lindi djali. Po që pengoj fëmija atë? A ti do t'i mbetet vendi trashgim, edhe jo Hamzajt. Po unë jam i varfër. Gjithçka që i do t'i le djalit është urrejtja kundër turqëve. Tokat dhe njerëzit nuk më përkasin mua, por Shqipëris. Atëhere, për çfarë më kishte zili mua? Po çfarë i mungon të Hamzaj të lukë? Froni. Po kujt mund dhe mund t'ashti, ti kem besë. Po ti po na fyn, shtu Gjergj. Është koha të mendohemi e jo të zëmërohemi, Gjergj. Hamzaj është dinak. A i një malet e Shqipëris, paqësa ne. Në pranverë do të vi me ushtrinë e sultanit. Le të urdhëroj. Hamzaj ishte i sigurt për fitoren. Ai arriti deri në bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jone shenjte e Shën Markut është gati që tani të lidhet me ty. Sepse ne duam që si për herë karavanet tona t'i bien mes për mes Shqipërisë, a? Po, po, këtë të drejt do t'ju ajap. Jam sundimtar në këtë vend në emër të sultanit. Edhe nuk kam ndërmend që të flej në lëkura të dhive. E ti bëjnë derat dheut ashtu si shbën Skanderbeu. Karvani ynë me dhuratat e Venedikut tashmë qëndronë në Durrës. Kupa të arta për tryezën tënde edhe vera më e mirë e Venedikut. Lakrima Kristi. Lot të Krishtit. Pa i që ke qënë, Opal. Dhe ti gjithmon vazhdon të eshtesh, po më thuaj të pak të një fjallë. Plokët më thinje, mamic, po kur të shikoj ty, duket vetja ende i ri, dhe sa herë të kam parë në ndër. Ja, ne rinë mes të një fushë të bleruar. Ëmbël tingëllon këmbanë e fshatit. Dhe ti më puth. Atëherë unë zgjohesha. Hingëllimin kuajt, ushtarët ngrieshin. Kurse ti,
Ti ishe gjithmonë pranë meje. Sot, ne do të shpartalojmë turqit dhe amzaj, malkuar qofte emri ti. Dhe nisë, unë do t'i eqë robat e ekurta, e do bëhem përsëri grua. Mamic. Thank you.
bler vetëm e te lek. Jetën të kam pasur smire dhe frik, të kam urryer. Unë kam pritur këtë qast, edhe umba. Ti fitove, më vrit, nuk dua më shirë prej teje. Njëzet e pes vjet vazhdoj lufta heroike e popullit shqiptar. Dyherë Sultan Mehmeti qëndroj me gjithë ushtrinë e vetë për para mureve të Krujes edhe të dyherët u këthyje me turpë.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Gjergj, të kujtohet çfarë ditë është sot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak, se e sjell nërmend vetë. Çka ndodh përpara 17 vjetësh? Patëm shpartalu Muratin në Kruj. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Mos është dita e shkatërrimit Mehmetit? Jo, Gjergj, jo. Sot mbushën plot 17 vjet që ne jemi martuar. Po. Kjo ditë më ka dalë fare nga mendja sepse para kësaj dite dhe masaj çdo pranverë vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë grindeshin princat kur mungoja unë, ti i pajtoje dhe më lidhje buk për ushtrin. Unë të falemnderoj, Donik. Jetë të vështirë ke kaluar me mua. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe në qose duart e mia të dobta të ndihmuan, do të thotë se ato ndihmuan Adheun. Kjo është mburja dhe lumturia ime, Gjergj. I dërguari i Venedikut. Ka lajme nga Tanushi? Jo. Po ti pse erdhe? Majsta, buri juaj duhet të pijë një tre pika nga ky ilaçi shumë i rrallë. Oh, majsta. Pije. Flake të idonik. Prit. Flake. Gjergj, mos u bëj keq. Të lutem pije. Shikoje pak këtë budala të rashalu që lekë. A i më ngob me i lache dhe ropatet për të thirur lidhjen. Dhe s'ka shumë ko që niste njërës për të më vrarë. Senati i Venedikut të uron nga zemra jetë të gjatë. Ta mërmenja, tani Venediku kujdeset për mu. Sepse a e shtë veti detyruar të luftoj me Osmanët. Turqit i kanë futur në dorë ishujt që dikur i përkisni në Republikës. Dhe një dita një tjetër do të vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ato janë ngarkuar ndër anije dhe së shpejti do të arrinë, pa tjetër. Kësa i herë, me gjithmen duhet besoj. Nuk mund të ecet më me dredhira e dinakri. Ik tani. Me të vërtet, aje është tretur pak, por neveri e kam si më parë.
Gjergj! Tanushi të dërgon flamujt! Turqit u thyen! Po e një gjoj mirë, po ma firë një pak, të vi këtu. Ke pa o plak në një herat e për cilin t'i kënon? Jo, veçse i është këtu. Ja ku është? Në jetë e në këngë, je po aji. Të falënderit, pra, o Gjergj. Do t'i dërgoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bëre këtë? Do shta, ky dhe unë si jemi një? Apo do shta, populli dhe ne si jemi një? Dhe po të vdes unë, e ti, e pali, e ky, do të roj populli. A i prap do të përleshet me armiqt dhe do të fitoj. Çdo kush mund të thotë se unë jam i dobët. Dhe që duart e mia sot nuk mund ta mbajnë as shpatën. Por gjithmonë do të thonë se kali im ka përcen fusha e dete dhe shpata ime qanë malet mdysh.